Policia Shkodrës ka finalizuar operacionin në kuduar Pizza Express në kuadër të të cilit u bëj mundur dokumentimi i tre vjedhjeve me dhunë dhe arestimi në flagrancë i tre shtetasve. Burime nga policia e qytetit të Shkodrës bën me dije se janë vënë pra nga shtetasit Ilir Mhillaj, 31 vjeç, Vat Mhillaj, 24 vjeç dhe Prek Mhillaj, 21 vjeç, banuas në Shkodër. Të tre të arestuarit në bashkëpunim me njëri tjetrin janë autor të tre ngjarjeve të rënda kriminale të ndodhura në periferi të qytetit të Shkodrës në orët e vona të natës duke vjedhur me dhunë darësit e pizzave. Si pas policis këta shtetas, pasi bënin porosi në pizzerit të ndryshme të qytetit, ju dilnin para duke ju prer rrugën dhe të maskuar me kapuç dhe paruke, ushtronin dhundaj të dëmtuarve dhe ju vidhnin motorët dhe sendet personale si celularin dhe portofolin. Në cilësin e provës materiale, janë gjetur dhe sekuestruar një mjet tip Volkswagen me targa A086GK, një arm gjahu, 2 motocikleta Dayang, 6 granata, 5 ndezës të pamuntuar, 2 pal paruke, 1 pal doreza plastike, 2 kapuç, 10 telefona të markave të ndryshme, 3 telefona celular Sony Ericsson dhe 2 iPhone, 10 karta SIM. Materialet procedurale ju referuan prokurorisë rreth gjyqësor Shkodër për veprat penale të vjedhjes me dhunë e kryer në bashkëpunim dhe prodhimi dhe mbajtje pa leje armëve luftarake dhe municionit.